din, edhe ngoni që ka thot tash Kashani, po ashtu. Thot ka thon pejgamberi, Allah na ruaj ti Rabbi, që shrajn për Resulullah, edhe ngoni që ka thon pejgamberi sam. Kush knaqet një herë me muta, shpëton një treta e tij për zjarr me xhenamit. Dy treta të buu, di gjë në më konta tjetë mesin, ku me di që është mesin. Një treta shpëton. Kush knaqet dy herë me muta, një treta e tij shpëton prej xhenamit. Dy tretat e ti shpëtojnë prej gjenemit. Dhe sa kush knaqet tri herë, shpëtojnë i tëri prej zjamit gjenemit. Ku mës me shkuaj mi bo tri kontrata mës të ne. Me pështu kret prej gjenemit. Pa qare e ka me shku mi lyp tri rëspije që tash. Se i ka thonë që ta për vetë që duhet me tri me pas pun, ndash ti me pështu, subhanallah, ndash me pështu prej gjenemit. Edhe një hadis qëtë të rajshëm e kanë, thot kush knaqet një herë, me muta është imbrojtë për hidrimit të plët fuqeshmit Allah. Kush knaqet dy herë, do të rinjallët me matë mirët, e kush knaqet tri herë, do tjetë bashkë me mund gjennet. A udhu billahi mine shetan rëgji. Resulullah e me zinaqara, kur? Këta po kismet më konë me iblisin. Bile iblisi ka më konë për mi këta, se inë el munafikin e fi dërkil esfeli minë në nar, Allah i ka thë munafik të janë shkallën mat ullë të gjenamit. Këta janë kanë me agris kom të iblizit aty në për fundi. Qau bobe iblizit, se po keshë vëlla për mi grizin kom ta. Te poshtë. Cirkus fe, subhanallah, e masene na thëjnë, na jena musliman edhe